Policia e Gjirokastrës ka sekuestruar 260 kg lëndë narkotike e paketuar në 24 thas në kuadër të operacionit të koduar Airind në një zonë rurale të Lunxherisë. Forcat e rendit bën të ditur se transportimi i drogës po bëhej me një makinë, ndërkohë që dyshohet se mjeti ka dalë nga rrethinat e Lazaratit, e më konkretisht nga zona e Çajupit. Transportuesi me makinën Renault me targa AA 243 ED por të shpëtuar policisë u fut në fshatin Airind, por nga ndjekja makina u përplas me derën në një shtëpie. Gjithsesi shoferi i makinës njëkohësisht edhe poseduesi i drogës pas kësaj përplasje ka arritur të dalë nga makina dhe të shpëtojë kapjes, por forcat e rendit kanë bërë identifikimin e tij dhe po punojnë për ta arrestuar.